Tensionet në lindjen e mesme marrin një kthesë të rrezikshme. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe sulmuan nga ajri dhe deti pozicionet e rebelëve Houthi në Jemen, në kundërpërgjigje të sulmeve që këto të fundit po ndërmarrin ndaj anijeve tregtare ndërkombëtare në detin e Kuq. Zhvillimi shënon një zgjerim dramatik të luftës mes Izraelit dhe Hamasit. Siç bëri të ditur presidenti amerikan Joe Biden, ushtria e Shteteve të Bashkuara dhe Britanisë së Madhe kishte realizuar me sukses sulmet me dronë dhe raketa kundër militantëve të mbështetur nga Irani gjatë orëve të para të së premtes me mbështetjen e Australisë, Bahreinit, Kanadas dhe Holandës. Në shënjestër u vunë më shumë se 12 pozicione, përfshirë në kryeqytetin Sana dhe Hudaida, port bastioni rebelëve Houthi që kontrollojnë një pjesë të Jemenit. Sekretari i mbrojtjes Lloyd Austin, që gjendet në spital, tha në një deklaratë se kishin shënjestruar kapacitete ushtarake të rebelëve, përfshirë dronë, raketa balistike dhe kruz, radar dhe sisteme të survejimit ajror. Si që bëri të ditur sekretari i mbrojtjes Austin, ne kemi të drejtën të mbrojmë veten dhe forca tona, të mbrojmë tregtin globale që kalon përmes detit të Kuq dhe të marrim hapat e nevojshëm për të siguruar që rebelët Houthi ta kuptojnë se sulmet kundër lundrimit ndërkombëtar janë të papranueshme. Kryeministri britanik Rishi Sunak theksoi se sulmet janë të kufizuara, të nevojshme dhe me qëllim vetëmbrojtje. Në një reagim, rebelët Houthi, të cilët mbështesin Hamasin në luftën me Izraelin, paralajmëruan se SHBA dhe Britania e Madhe do të paguajnë një çmim të lartë për atë që e quajtën agresion flagrant. Do ta kuptojnë shpejt se kjo ishte marrëzia më e madhe në histori, deklaroi një zëdhënës. Irani dënoi jashtë për sulme duke i cilësuar si një veprim arbitrar dhe shkelje të sovranitetit të Jemenit, ndërsa Moska foli për një përshkallëzim me qëllime shkatëruese dhe kërkoi një mbledhje të Këshillit të Sigurimit.